Portieri Abdulli Spottentar per squadra Neti. Mjafmir Abdulli e Devi Jon në goditin nga këndi. Abdulli bën mrekullin, shpëton të portën në skuadrës e ti, ku gërnuaj dure. I mirë Abdulli, largon rreziku në duel një kundër një. Gjuaj Abdulli, nga njëri portier të kjetri. I mirë Abdulli në lartësin e detyrës. Abdulli reagon godit nga këndi. Karabec me këtë nësim në shtyllë në par. Abdulli reagon të vijë këtë dhe njërë Karabec. E reagon Abdulli. E shërë të të mundë e fundit portieri Abdulli dhe e arin ta e kushtoj duke e vituar. Progni ka mundësi e ndalë Abdulli. Gjotitja e ti ka ndërhyrë portieri Abdulli. E ofriti e portieri di Lira Vyrish që përmëndëm e kampionë të rritë. Zuni, quajtë e ti ndalet, njatë mirë nga na e Abdulli. Abdulli, fantastik në këtë ndryrje, e të rionë në stop në një godit nga këmbi dhe mbakë. Qëfar shansi për të sakit e për të sushme super, Irin Abdulli! Tjeri! Për bal Abdulli, topin në shtyllë dhe largon ara bal, Irin Abdulli dhe më pas shtylla!